Në policinë e shtetit janë zhvilluar sot omazhet për ish drejtorin e policisë, Sokol Baraj. 53 vjeçari u nda nga jeta një ditë më parë pas një infrakti në zemër. Drejtues dhe ish drejtues policisë kanë mbajtur radhë për të kujtuar ish drejtorin, i cili mbahet mend si personi që udhëhoqi uniformat blu në vitin e mbrapsht 1997 dhe shkatroi disa banda. Drejtori aktual i policisë, Haki Çako, shprehu vlerësime për Sokol Barajin. Në emër të gjithë punojësve të policisë së shtetit, në emër të gjithë brezave të punojësve të policisë, për një nga drejtuesit kryesor të policisë në momentet dhe në ditët më të vështira, që sakrifikoi gjithçka kur Shqipëria ishte në situata të jashtëzakonshme. Ndërkohë, ish ministri i Brendshëm në 1997, Neritan Ceka, kujton kohën kur ka punuar me Sokol Barajin. Ceka thotë se ka qenë Sokol Baraj i pari që vuri rendin e Lazarat. Shpeshherë përmendet tani që policia shqiptare u fut në Lazarat në ku diun 2 vjet përpara. Unë po them që Sokol Baraj me repartin e shquar 88 u fut dhe vendosi rendin në Lazarat që në vitin 1997. Përzuri që andej bandat i dha mundësi popullit Lazaratit të zhvillon të aktivitetin normal, qoftë atë shoqëror, qoftë atë ekonomik. Sokol Baraj ka qenë edhe zëvendës ministri i Brendshëm.